Qështë vërteta, gjithmonë nga ana e mazhorancës, po ajo që ka pritës dhe me anë të ligjit të ri, por edhe që ka ne dyshojmë që i fillim, do shtë edhe me ligjit vjetë dhe të ishte dëshira e mazhorancës, ose mos dëshira për të avijuar këtë komision. Realisht sot nga ana kryetare së komisionit për terjet e ditës është kërkuar që secili nga anëtarët e mazhorancës të firmoste një deklaratë që nuk kishte konflikt interesi në lidhje me të dy objektet që ne përjetojmë, pra dhe që të dy objektet e mjekësisë, për fjalë. Nga ana e mazhorancës, këta që më shëngritur pretendimi se nuk e qenë rende ditës, ndërkohë që nuk ka të bëjë fare si procedurë, dhënia e vërtetimit ose deklaratës që nuk e konflikt interesi, nëse është rend dita apo jo. Pra, çdo komision që nisë, ose dhe qoftë deputeti ka për detyrë dhe gjatë ushtrimit profesionit ti, dhe për çdo ligj që firmos, dhe që miraton, që të bëjë që duke që ku ka një konflikt interesi, nuk duhet ndërhyrë, ose do të japi atë prononcohet që është në konflikt interesi, nuk do të votojë atë. Rastin fjalë që njëjtë gjë, nuk ka nevojë këtu për procedurën e përmendite, po thjesht dyshohet, ka dyshime nga akuza se, si që ju e thatë që fillim, mazhoranca që kryetarja komisionit, si pas përmendimit e tyre, ka ngritur Kalzi Binal, që një që nuk është e vërtetë se ka firmuar grupi kryetari grupi parlamentar, dhe nga ana tjetër, pretendimet tona që zoti Ndreca, ka qenë avokati njërit për i disave të përdyshuareve ose të marrë Por, zotit të marrë gjata. spandeu në spa, Mi po, mjeku gjata. ose për zonjën e ekonomit, të cilë e përndohet që ka qenë zvetës ministre e asë e kohë. Kështu që ka dyshime, ndaj që e pra, shukuar që zotit për Koreshi, të komision, këj pretendim është ngritur për zotin Ndreca, që duhet firmosin një formular, kjo është thjesht procedurë, apo ju keni pretendimin që dhe antarë të tjerë të Partisë Socialiste në këtë komision kanë konflikt interesi? Edhe për zonjën ekonomi është ngritur ky po njëti dyshim, plus që ka qenë një tjetër vëmendje të shkëlqyer sot ka qenë dhe pjesa e sekretarit, përse përket sekretarit të komisionit, i cili sipas po sipas mazhorancës kishte kompetenca që drejtonte ai gjithë administratën, ndërkohë që bie që Alban Vokshi ose të ishte kotë kryetare atje, në që ose të gjithë administrata që përket komisionit e timor dhe të ishte vetëm dhe ekskluzivisht në favor të sekretarit.